Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka marrë pjesë në samitin e procesit të Berlinit, ku shënuaj dhe 10 vjetori kësaj nisme. Kurti nga atje njoftoi se Kosova lejon lëvizjen e lirë të qytetarëve të Bosnjë-Hercegovinës. Profesori Enver Bërbytyqi në një prononcim për Bota sot ka thënë se Bosnjë-Hercegovina është e vetmja në rajon që nuk e lejon lëvizjen e qytetarëve të Kosovës në vendin e saj, me dokumente dhe letër njoftime të Kosovës. Të ënën që shkoi kryeministri i Kosovës Albin Kurti foli në samitin e procesit të Berlinit, të organizuar për në Berlin nga ana e kancelarit gjerman Olaf Scholz, e u ndal pikërisht në çështjen themelore, të cilën e lanson ky proces, lëvizjen e lirë. Rasti bën fjalë për mungesën e kësaj lëvizje midis qytetarëve të Kosovës e të Bosnjë-Hercegovinës. Bosnjë-Hercegovina është e vetmja në rajon që nuk lejon lëvizjen e kosovarëve në vendin e saj, me dokumente dhe letër njoftimi të Kosovës. Edhe vetë Serbia prej së paku 2 vitesh ka lejuar përfundimisht të ndodhë diçka e tillë, Bosnjë-Hercegovina jo. Kjo po ndodh për shkak se kjo marrëveshje nuk është ratifikuar dhe në Parlamentin e Republikës Srpske, siç e urkon dhe kushtetuta e shtetit, kryekryesi i Republikës Milorad Dodik refuzoi të martën e shkuar që ta bëj këtë. Nuk është pra i gatshëm t'i hap rrugë një rregulli dhe kërkesë demokratike integruese, lëvizjes e lirë të njerëzve, mallrave transportit midis të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, përgatitësisht midis Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës. Ndërkësh dy entitetet e tjera, ajo e myslimanëve dhe ajo kroate, kanë miratuar këtë marrëveshje dhe janë shprehur ligjërisht e publikisht për aplikimin e lëvizjes e lirë, bazuar në parimet e objektiva të procesit të Berlinit. Sipas tij, kryeministri Kurti ka bërë sfidë në NATO në mënyrë të njashme. Mëteja i thasë në këtë akt qeveria e Kosovës demanton akuzat e miqve të Serbisë në Europë, sikur Kosova dhe qeveria e saj provokojnë destabilizimin e rajonit.